Partia Demokratike i lidhë abuzimet në vend evidentuar së fundmi nga SPAK, me drejtuesit e institucioneve ku ndodhin, sekretari i Partisë Demokratike për çështjet ligjore, Çlirim Gjata, tha se abuzimet me tenderin e uniformave të policisë së shtetit për të cilët Partia Demokratike ka denoncuar më herët, ka ndodhur me lejen e ish-ministrit Sander Leshaj. Jam paditur për shpifje nga Plaren Dresa, një emër goxha i lakuar këto ditë, ish sekretari i përgjithshëm i Ministrisë Brendshme. Ne paditemi për shpifje kur deklarojmë korrupsionin e këtyre zyrtarëve dhe pastaj kur SPAK-u dhe prokuroria bën transparente çfarë ka ndodhur, çfarë korrupsioni kanë kryer këta, ata thonë që ne nuk dinim gjë. Po si drejtë na paditet ne për shpifje kur ju s'pas keni ditë gjë. Të njëjtën gjë kemi edhe nga ish ministri i Brendshëm Leshaj. Dhe le thotë u zdia gjë, po si dreqin e bërë pa din para 2 vjetësh për shpifje për këtë tender dhe sot s'pas ke ditë gjë. Gjata kërkon që SPAK të etoj peshqit e mëdhen të shumë aferave korruptive të kësaj qeverie. Tani ne po i kërkojmë prokurisë që është krijuar sipas reformës drejtësisë dhe që quhet SPAK, e cila duhet të shikoj më seriozisht dhe duhet të hyjë më thellë dhe shpresojmë që të hyjë më thellë në UNAR, brenda UNAR-së Tiranë, në institucionet më të rëndësishme administrative dhe politike që veprojnë në Tiranë. Partia Demokratike i kërkon SPAK të thellohet në hetime e të mos mjaftohet me arrestimin e peshqve që korruptohen me peshq, duke i referuar rastit të irzëvendës ministres së brendshme, Rovena Voda.